Përshëndetje për krejt, jam mirë se ardhët prapë të Orksi këtu me në video 3. Sot jem të lujt jam me Leonore, se mu përzi e dhami, pa me ndoj. Jem të lujt me Leonore një dhe se njëtë së go. Leonora e kësajte. Nuk ke kap, ke kukus, pas ta mu hup! Bëjnë në restart dhe pjanisim direkt. Jem të lujt me Leonore një dhe se një, ko me qa, kështu që këshurën e në video. Ashtë live, apu? Okay, GG. What? Kuku ta kum ho me kryte. Ej, une pata zërb. Vesh mund zëj, abre. Një, dë, tre. Oooo, se prita që pëm delë që aty. GG. Gege. Nja, dë, tre. Bum. O, zot. Sa ta kom jon? O, vish njës të gjarë, sa pas në hej. Po, va, ty, s'kina mojnë më kalëcu veç. But, dë, nja. Ej, ej, më sprit në zonë, më ote. Po bre. Ish, në qata nuk më qitë ke mua, më dhe në kështë tik tik. U që shta kumë pasë kërë, o Allah. Shta kumë pasë të lënjë. What the fuck bro, valoj pali dhe gjyta. Djam, kjo e level late facet, pra me ndo. Se më kallë dzaj, e vetë pjatë du mja qitë dhemi. Ja, ja. Unë s'di mu dy. Leonori është pro player. E, thot në barkë mi kishti ej. Në hit ma ki bo, e la to e të shak. Ha, del, del, që t'ma kujtë. Ej, ej, që është për del për që aty? Ka... 5-2, a, ku ku o kam qanë, bjerë. Unë jëmë nuk, bjerë, për s'kote. Apet si apet kom e mujtë, am ty në kom një farë... Vetë... Jo, jo, është zdallë. 3. 1, 2, 3. Hajde. Ane, doj isha unë alti, ej! Tu hup dyjëm! Kaka! E, ati që shta kisha kryt. E, pa mundur. E, 7-2, what the fuck, bro. Unë s'kom lujt kërë. Jamër shfarët e x, luët kjo loj, kjo PUH! Djem, rundin e bare këtoj Leonore, po vetë të lash, tash këthejmë të rundin të. Oke, djem, jena këthy tash, të rundin të, 1-0 për Leonore.
1, 2, 3. Boom. Boom. Gdzie tego... Przeszyka okawia. Pa, pa! Gjithë parën për pianisi mirë në fund lesh. Që që akumë të bëjë qëtash, vishë këshure. Që vishë një pljumë këmë e rëgjit. 30 pljumë a 29 këmë e këmë. O të thash, o jo, Leonor, o Leonor. Qëtash 28, të më nëndë, vishë zvuklohet, ka një... Jam jo që... Ej, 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 a di qa kun botu ta himër, e? Nisë të dy e ki. E di, e di, e di. Dë, tre. Hajde, del. E di ta që e që aty, po zoomi vla, zoomi bati hava, su ka shkon kry. A po bëjmë push me thika? Hajde. Hajde. Qa jam bë sa ku, shumë jam i fort. Vish jam not në stoj bu. Po hajde. Hajde, hajde. No, no! Get shot, star. Plumi i fundit. No way! A përmuj që mu dojt që aty a? Unë e tha shikallove ato s'bën mu hipër një des. Ku... Ma shumë kitu të ej. Ka dridh ma usi. Hajt një. Dë. Tre. Që ku ka shku atje nubi. U nubi, kes nubi. Djemë, unë s'kom ljuj t'eq, unë jam nëpë të më dhe. Hajde, dajt. Kuku s'ra mullë. Qa i ka thua shtu me, ja? Nije,
Shë ku ko ke orë dhe. O zët. Po ta e kre po. Ti honest damage. Të që e shra të që e shra. Një. Dë. Tre. Një. Dë. Tre. Hajt. Oh, bro! Qësh po kap, qësh to, vla? Ka ka, pa e mdo këta që luj në stop të sego që qatë din më të kryu një ose një. Gup, kryt tak! Unë ka herë për prej ku të qehin, valoj, më bo pi. Ej, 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 ej. O, vlo, ati që... Ati që atë ku mbom fillimër me IK, unë t'va shtkopa e të shët. Va ti hava, no, vlo, nuk ta dën, nuk ta dën. T'vita jes. Del, del. Ja, badi ova. Smoj, vlo, nuk moj gjit loj, nuk ma dën, nuk. Djem qka qke për sët. Do më dhëmë të sëgone, jam në mujti leunori. Falime që jeni kom pjesë të videos, falime që keni këshur të jenë fund. Mos arroni me bo like edhe subscribe që se i ri. Qa keni për mi edhe për leunori. Leunar, qëfjem.